Mirëmbrëma gjithve që keni vendosur të na ndiqni edhe këtë edicion të emisionit Sing My Song me mua Genta Cana. Edhe sonte si çdo mbrëmje pra këtu në Klan Kosova me emisionin Sing My Song, kemi vendosur që t'ju argëtojmë me një band, i cili ka lënë gjurmë të thella në historinë e muzikës shqiptare. Sonte protagonist të kësaj mbrëmje në Sing My Song e kemi grupin TNT. Faleminderit bendit TNT-s. Këtu i kemi katër persona, domethënë. Një ndër ta është edhe njeriu që i ka qëndruar besnik ndoshta TNT-s, qysh nga fillimi, qysh nga viti 1974. Gogja vite. Apo jo Murat, sepse ty me Murat nuk njohin ndoshta. Më mirë me tirë Llapa, a bën çështë? Llapa po. Okej. Okay. Hajde Llapa. Për vitet 1974, TNT u formu, viti 1978, në gjatë o këthuje për grupit ju, ku ka qenë në Beograd atërë, grupin më të njoftën në ex-Jugoslavi, ardhë në Mitrovic, në ka bashkan gjitë, edhe kam fillu e TNT të të lullëzoj me hitet cilat i din të gjithë. Edhe që janë definitivisht pavdekshme. Pavdekshme. Për gjitha generatat ndoshta.
A ka ndonjë arsye që i ke qëndru besnik këti bendi? Sepse e din që me kalimin e viteve, normal ka dhe ndoshta ndonjë përqarje të grupit, pasi që këtu nuk e kemi edhe protagonistin kryesor të grupit të NT, Ferkishalën. Ferkishala e ka zgjedhë rrugën cilën mendoja që është ai vetë din pse qaqysh, e kështu që ne urojmë sukses. Edhe na vazhdojna, sepse është një mkat, nëse i kina mi 120 kong, i të është në munal, adhurus publiku kanë dëshirë. Publiku, kur njetë nuk do t'i haroj ato kong, ato kong do t'jenë të pavdekshme definitivisht, edhe është mkat nëse ato kong nuk përpunohen, apo edhe nuk ribëhen në këtë gjuhën matri edhe këtë trendin matri që po bohet kove të fundit. Sigurisht. Që Luan, thuj diçka? Këtu e kemi edhe Luan Maculën, pra Luhin për ndryshe. Sa shdo që thiri se cilin me nga një pseudonim që i keni, do të tësh. Luki, edhe ti do të thotë je pjesë gojamoti të NT-së? Po, kre që ka ndodhë me të NT-në, presim moj men, une, një mënyrë kom qenë prezent. Prekur kom qenë fëmi, e deri tashim edhe antari grupit, se më kujtohet edhe kërë albumi partë Dasma, u publiku në vitin 85, një këmë pas 6 vjetë, po e majnë menë, edhe i di kangë për menë, sigurisht. Po, do të të këmë qenë prezent, pasi që baba në gjati, ka qenë kompozitori edhe, a ka nërë me bo prova, me ushtrua, me atu, në gjithë me një këmë pas dëshirë, me ndëgju që apo ndodhë, edhe kam qenë rreth ndodhive që ka ndodhë me tenë të në krejtë, e mandej, dykon vitin 96, u rritha, edhe fillova me zavendësu, dalë nga dalë në gjatin. Kështu që mu i me thonë që i prej 96, 7 jem standart. A jonë të kërkum edhe sot e kësaj ditit të NT-a? Në treg është fjalla, në tregun tonë, muzikor. Po, ta është tregun dranë me ko, po ajo që neve në banë mundi krenarëshi, edhe pas kretë ty në viteve, pas kretë ty në ndrimeve, në shije, apo vjovesh në Kosovë, këtë botën ka ndrimet. Sigurisht, për ashtu të ndryshme do të që mund t'jenë. Është shumë e mirë kur është që je i kërkum. Edhe përshka këtë hiteve djetra, edhe përshka këtë nështë a kangëve të reja që i kimi realizu dhe do t'i realizu. Këtu meni, më fakt është edhe protagonisti kryesorë dhe aj që e ka marrë timonin e tentis, do të të bekim halaci bele për ndryshe. Bele sot të kam po fiksë një vit që ti je pjesë dhe më thone të NT-së. Po. Tregom, sa është e vështirë të kishë ndoshta barën, pasi që ka qenë tjetër kush, tani e ti, edhe është një zoh i përafër ndoshta edhe me këngëtarin i cili ka qenë para prakisht në të NT-së. Po, fillimisht, u konë shumë vështirë për mu me zavendësu dikon, se është shumë vështirë me zavendësu dikon sa Mianis vetë prej fillimit, sepse ai kalon gjurmë në muzikë shqiptarë në përgjithësi, ka qenë një këngëtar me një zonë shumë të veçantë, ka qenë shumë karakteristikë, po. Në këtë zhanërin muzikor, pop, rock, e shka di unë, kështu që drejtimin të cilën e ka zgjella e ndë këndon, e ndë e ka të zo mrekullushëm. Po që do me thë muzikën cilën e bënë është... Po, ka qenë pak problem për mu me pranu këtë barë, sepse njerëz gjithmonë dikusht përkesh, dikusht... Po tash në si jom bazu... Edhe me njerë fillojnë parashykimet edhe krasimet ndështat, që kjo ka qenë ma fështira. Nuk jom bazu shumë fjallë njerëzve, është një fenomen të une që egziston, une mena muzikë prej moshës 7 vjeqare. Jëmë një muzicien t'i shkollum, edhe në momenti kërë këmë dëgju spari grupin të NT, në një moshë të rinore, ja këmë njësë shumë me i këndu këngët e grupit. Kështu, e ndëgjojshë shumë grupin, pëlqeshin interpretimet e Ferkiut, edhe nuk e këmë posë vështirë me saj përket këndimit me pranu barën. Po prapë se prapë je zavendësim.
kjo i bjen si si, kush kon dikush e përdor andolin, edhe në barnatore i ofin, ato një zavendësim. Atë zavendësimin do të të, po shumë e qartë edhe e cike edhe më parë, sikur se të kishe qenë pri filimit, normalisht që kishte me qenë mama, po, sigurisht, po ideja ka qenë, si qyshta edhe Luani, muzika është ndru, e ka ma një kohje tjetër tash, kështu duhet edhe grupit ente, do me thonë, me u modernizu edhe me tinglim, edhe mi u përshtat këti ambientit, edhe kjo ka qenë ideja, edhe aty e kumpo veten që kisha mujt diçka me bop, sepse po mënaj tash qysh është ndru muzika, unë ashtu e kuptoj. Mo nuk jëmë të menu si 80, apo jëmë të menu si 2020. Sigurisht. Edhe ku mendu që është okej, mu i me dho një kontribut temin, në drejtim, edhe mirë është të shku për momentin, njerëzit në kam pranu shumë mirë, qëtë ku ku përshkëm në përmrami, e kemi, do me thonë, stërful, po këndohën e ende kongët. Dishysh, edhe në qyshe përjetojnë e këtë sen, se ta shkandal shumë kongë, po e krasoj shpesh me kjere, që e thënë, lefdoj krejt kjeret, vozit e Mercedesin, a vëdim. Që që shtu i bjen, a për guptëm? Gojja krasin. Po, besëm, në gjdo mërame që këmë shku, edhe kolekt tjerë me ndëgju, për shumë që këndojnë në për asje, është pa tjetër me pas aty kongë të grupit TNT, kongë grupit Marigona, Vullnet se Fas, edhe, do me thonë, këto e në kongë që nuk desin, janë evergreen shqiptar. Tash, deri diku, unë e milun të që mund kara tash bara, është bare madhe, po jo milun tërë se muj, edhe unë e përmes grupit TNT me dhonat kontributin tem që publiku nese me ndëgju diçka edhe trepse jo. Lapa, të kthehemi pak vite më për mbrapa edhe të regom sa ka qenë e vështirë në atë kohë me u pranu edhe si grupë edhe me dëpërtu në fakt të e marë parasysh që ka pas në fakt në gjecit të rjetëve sociale nuk ka pas absolutisht kur gjohet që ti me dalë në pa edhe tek publiku me arritë dirit të njoja apo fama. Konë shumë letë sepse këna pas bazën, këna pas shnosh, ajo dhe më thoni këna pas kongët. Se cilën kongë, cilën e ka bo një gjatë, ka komponu. Ajo është rikëthy në Superhep. Ajo ka qenë hit atërë në Radio Prishtërin, në programin e dytë. Hizdi Krasniq që ka o dheqë atërë, indjeri. Gjithmon ka qenë hit gjdo kongë i grupit TNT, e në konë gjithmon në mishpritur. Kështë që egzistojnë dhe dokumentet ku ka shkru në arriva. Êshtë një knatësi, që e na se këna pos atë problemë. Onë edhe në gjatë këna qenë të punësumë në radio-televizion e Prishtinës atërë, në orkesër, e kështë që e këna pos edhe studio në pak më letë këna pos sa i përket incizimeve, e kështë që së konkurfat problemi. E ta është ka ndryshurë, e thonë, mirë, po edhe na i na përshtatë, po do qështu. A më të shme nga tregu në ndodhi që ju ka ndodhë, me thonë, para sa viteve me grupin tënde. Pasi që në atë kohë, definitivisht ka pas shumë gjarje që ka ndodhë me këngëtarët dhe me grupet e ndryshme. Shpesh me grupin shkëshim shto më zicërin akon shumë herë. Shkëshim dhe ku nuk do shime flajtë damas, pa gjithë një dhëmë. E kështë që plëtë ndodhi, ka pas se pa mirë. Ka qenë... Do të të ju, ka du që një shku, këni shku... Bashk edhe me fjetë edhe me krejtë. Këshim vritëm, në dhe spim, në gjatë e pikë, ke kështu që... A ka mujtë më ke shkuptu ke farë pune? Ja, ta më pune. Ta shka përporu, u pa grupi, ka dy po vlenë amë dhe dhomë, jo krejtë. A, okej. Jo në rritë standarde, du me thonë edhe ta shime nga dy dhomë, a? Bile ke herë, se cilit vetën ajo është. Rastet veçanta. Lava, po të me thonë që jënë ngusë shumë. Në vetëpoj kom menë, i kujtaj. Shumë ka raste që shërake, se gjithë kanë qenë njerës familjarë, gjithë kanë qenë njerës gëzushëm, pozitiv, edhe unë edhe prapë po thëmë si fmi e majnë menë shumë këmë qeshë. Edhe tash e kemi ato, na përshamën kërë e krymë sonte, na sigur e shkojmë dikun edhe një 2-3 orë. Ka ma mirë se me mbetë edhe të bajgare. Alo, është shënia e shëndosh në dështa. Ndodhi ka shumë kryesisht. Qa përkujtohet, Luki, një ndër ndodhit në dështa që ke qenë LTP edhe e keni përjetu? Unë edhe është ta me të regu diqka tjetër se kanë këte albumit Dasma, albumit parë, ju në komponu prej vitit
81 deri në 82-83. Mirë, po albumi u publiku në 85-ën. E mandej ka qenë një shkëputje, so e majnë me anune, shumë pak ka pas kontakt Fërkia, përgjithë si janë të artë e bendit, si nuk jenë majtë mramje që po manë sëtë, gjdo javë, gjdo mëjë, për para jenë majtë shumë maralë mramje, edhe se cili ka qenë i punësum, kanë qenë standardet tjera. Nuk e arrojmë, ka qenë viti 93. Unë e për veti se për ta pa Fërki një 7 vjetë, më i me thona 6. A gjatë? Po, edhe pa iri, mi taku në stacion të autobusa Mitrovicë. Më shkojshë gati gjdo vikend, edhe pse kom jetu në Prishtinë. Edhe si mi pa mati e mua, betë e qyshin në shpia, ne, këne, edhe shu, edhe shkojmë dire në shpete, unë edhe në gjatën se ki pa mati, i pat do punë, unë e prita, pranoj erdhë. Edhe si sot e mojnë men, ka najtë, kemi najtë gjithës bashku një gjysore, edhe e di që në gjatën me Fërkin, kanë shkun ka dytë, i në mshrenë në dhomë, diqka kanë folë, edhe mas 3-4 muje ka dollë albumi Bjondina. Do të thotë, mas një, me thonë pauze, 8 vjeqare. Po, mu më do këtë shumë ma gjata e 85-93, se 93 dheri sëtë. Nuk e di pëse nështë edhe juve do këtë që i koha tash po kalonë shumë ma shpejt. Po, këto do është në përmenë që më ka metë në kry qysh ka fillu. Atëherë, ndoshta edhe puna e situatës që e kemi pasë edhe kanë qenë shumë arsyet, atin që ne edhe kemi mendu që... Kanë ndryshu shumë sene, po. Se kanë ndryshu shumë sene që potu edhe kove të fundi, për nime përna ec jetë agogja shpejt edhe përna fluturon për i durve, përna iken. Po. E kjo, këto e majnë menë si sot. E mandej filloj, prapë mandej albumet një mas një, para luftës. Ndodhi tjera ka shumë, na kishë marë shumë kohë. Mi të regu gjithë. Jo gjithë, apo 1% mi të regu merë shumë kohë. Se, po thëmë kryesisht, non-stop jemi të qeshë, jemi pozitiv, se cili ka obligimit e veta, po kërë jemi bashkë, unë me kalu kohën, sa ma mirë, pa, së përdi që me thëmë, pa farmenjë të keshë. Luanin e kena në grupë kështu enciklopedie shakove, vicave, kështu barceleta. Shumë mirë që është bili dikush me thyat atmosferën e... Se cile ka atë mënyrën e vetë, qysh se edhe lapën e kemi edhe donë edhe... Se cile ka atë humorën e vetë, po një përshtatëmi shumë mirë. E donin të njëta, a me thyrë donosh? I vetëmi që kemi zgjatë. Këti kemi shkurtu me kemi zgjatë. Ju kemi shkurtu të të dhe donit ju ka zgjatë. Pava edhe lapë e ka muratush. Mirë, që ka ka tretë të NTA? Që ka pritët për të NTA? A ka me pas kong, albume, bashkëpunime? A do në me ndru ndoshta frymën cilën e ka pas të NTA? Apo do të shkon vetëm asaj rrugë që shka qenë? Sepse, po edhim në kodë sotit edhe kong që cilat po bëhen ndoshta nuk kanë të bëjme me kohën e thedhe vetë, edhe ma i rëtë bele, kështu që... Unë e shohë përgjithin në këtë pyjtë nëse bonë. Po, ty të u adresova, ashtu kështu. Donosh? Jo, vishë në rëtë. Ty të u adresova. Okej, ndëzëm, problemi është që vokali të cilën e ka zgjedhë të NTA, në këtë, do më thonë në këtë periullë, është vokali im i cili ka në gjajshmëri me ish këngëtarin Fërkin. Më pashme, po. Nuk është rastësisht, është për shkak që me u rikthyn ngjyra e grupit. Edhe, unë e ku mvret një sen, po ashtu edhe shokët e grupit, besoj, që edhe këngë tjera të interpretuzve tjerë, kur për interpretojmë, t'inglojnë si mu kontente. Në me thonë, është rikthyn ngjyra e grupit. Sigurisht që kemi dëshirë me i sofistiku pa këngë, tash me i sofistiku në atë mënyrë, sa i përket tinglimës, instrumente... Me audon nga një ngjyrë do të të... Një ngjyrë pak ma moderne, ka mundësi kur bonë bashkëpunime që shtu si qishë e patë me Kapital T, me Luana Vjolcën, që pak e bonë remake, që i thëmë, me një tinglim kështu që bonët edhe në për diskotekat, ndryshme, klavat, ndryshme me undëzhu, sepse konë grupi TNT në pak ma të buta, ma soft për diskotekat e sodi që është lëgjohet muzika, besë që është një përparim në grupë, saj përket kohës, unë mendoj që në atë kohë kanë prodhu muzikë shumë atë mirë, grupi, kur është formu, grupi TNT, tash, unë si omkon gjallat herë, por si pas si njëzimeve,
kur ndezojmë incizimet e atërshit edhe incizimet e sotit realisht komponimet, është nuk ka sot. Çka kanë ditë me kriju atëre? Po tash ka që kjo trend. Edhe po duhet me ju përshtat në një farë mënyre. Po duhet përshtat nëse do me të ndezhu. Po, sepse do me thonë e gjitha atë vullën që je përfundimtare është sigurisht publiku edhe normal që duhet mjë shku si pas kërkesave të tëne. Po, është edhe një sen që po na gëzon, që këngët e grupit TNT tash i din edhe trit. Po shumë shumë një knasi e veçan, po shumë një 11 vjeçar, ose një 17 vjeçar, një 15 vjeçar, me ardhëm e ti këndu këngët. Është përnime, është gogja knasi edhe... Po, në atë kohë TNT, kur është kriju edhe kur e kam pas, për shumë hitin e malë Bjëndinën, është shumë logike që se cili e ka ditë kongën edhe u bo mos i himni Kosovës, për më duke Bjëndina. Por, në ditën e sot, mazgjëdhaj pa uze, për shumë, me u rikëthy edhe me ushtin kry njerëzve kongën, do me thonë, trive, është kozësi problem. Shumë problem i madhë, po. Sepse ti e din edhe rjetët sociale, sene po, është problem të gjithë mi informu, me bo publike një kongë. Lemo, na i kemi bo 13 kongë albumin, plus 2 remake-a, plus kongë e recitash, mrena një viti, sot është një vjetori i rikëthimit, na i kemi diku 4-5 kongë. Është dashtë, unë kërkoj falje, se është dashtë me ju pritë me një torte e këto. Po si të që tjetë, edhe në basë emisionit, ne mundemi me dalë dhe me pinga një për me festu. Apo, rekonjit lindjen, mundi me përmesu këtë gabem. Apo, a? Presim këto në studiju në Sing My Song me një ambelsin ose një torte. E është me thosë, se përket anës muzikore, tani mund është me pyte dhe Edoni është për ndryshe një njeri... Aranjus edhe dirigent edhe kompozitor është një muzicient... I stër kompletum, kështu që sa i përket anës muzikore... E të njën të lavdusi shumë, së putit ashe e pse je prezent këtu... Ma mirë dhe nësë shakon, po një nga keshë. Ma mirë për atë e të më këshirë. Jo, e donin e patëm paksa kështu ma të largu, bile nuk deshti me marë pjesë heqë këtu, se tha, bolin e ju, unë... Jo, përshka kështë jam antarë ma i ri edhe... edhe vetë thatë që emisioni ka të bëjmë me të kalumën dhe në lidhje me të kalumën për me unës kom që ka me të regu shumë për TNT-në për posë që... Kënë që këngu TNT-në? Jo, sa po. Por që kemi ndëgju TNT-në në një lidhje vetë. Me të kongë, me TNT-në, si do mos na, si rinia... Dhe ju ka për të dëshira, më dhe fundë që... Me qenë pjesë, po. Edhe onë jam i Mitrovicës, se... Dhe Belka është i Mitrovicës, po do me thënë, brom, talent është muzikant, apo po i qëndroni besnik, shto... Kjo është i Prizrenit. A përdi natë Mitrovicës. Kjo është i Prizrenit, bekive. A më mendojnë si Mitrovicës. Kjo është natë jenë. A më mendojnë si, po. Po, shë po këtë si për të sholla. Po, shivet pak sa zoni që po i përngjanë ashtiqare. A ka pasë do një kongë që është kompozu për tentin, po që nuk është publiku asë njëherë. Këtë pytje po ja drejtoj lapës. Ka kongë që këna dash me bo, po e këna lojnë në arhiv, e kam betë aty sada dit, po i vjen rani dhe asojnë është. Dhe me thonë ka kongë, jënë ma shumë se një kongë? Po ka plët në gjati, ka, po di, i nëzën këtu për mëna, pa... Sa shumë ka, po këtë është puna momente, puna e kohës, jo është tarë së bënë, se këtë gjithë këna non-stop që është bekimi, thotë, jo është tarë së që kjo zdo, që kjo trendi, dhjojnë, thashtë kështu, kjo thashtu, qashtë, qëtë po do një shka me shtyje, dhe po mirën vesh, koha po jetë. A po është problem kjo komunikimi mes vete, se tashë ka dalim këtu edhe të moshave, edhe se cili e ka atë mënyrën e të mënduar i ndryshme. Katër atë lorë, bëni më lorë, ati pak zërë. Për që da e mjetë shumë pak bende, krejtë solo, ose krejtë lorë me në bendin. Po. Na, po nazina me knua, dhe për që të forina bashkë ma mirë. Kjo knona e për cjeler. Êshtë shumë interesant. Unë e edhe producent, që gati 16 vite punoj si producent. Po, dhe me thonë, kur ribashkum me grupin TNT, e kumpo një seriositet shumë të madhë të Azinejat,
është shumë i përpik sa i përket punës komponimit. Vetëm edhe për sqarim ndaj publikut, në gjati do thotë ka qenë themelusi i grupit TNT. TNT, zbashku me Lopash. Zbashku do më thonë me Muratin këtë herë, po. Kjo ka vetëm për sqarim. Po, edhe është kantë autorës e kompozitori i gati gjitha këngëve apo të grupit. Edhe vendosëm, do më thonë, pas rikëthimi që në gjati me nabo do një këngë, tre, vetëm vike e nxirë ke ka një fletë kështu, e që të ke fletën për para, i nxizë, gitarën, edhe më thonë me të parën, veç në i nxizë, keni na i thonë demo i nxizim, të cilë na e ri për punëshim pastaj, po dhe më thonë, shumë i përpikt e kry ke kongën komplet në shpi, kur vike në studio, dhe më thonë, asë njerë e s'ka mu këthi edhe njerë. A dhe në shtu hajde edhe njerë, jo, me të parën e nxizoj, ke kry ke punën e vetë, e pike kofën edhe shkoj ke në shpi. Jo, është një njeri që ka shumë, shumë idejat mira, e një shpirtin e grupit vetë, adin të entes. Po, ajo ka rëndësi, ne i urojmë jetë gjatësi, do thotë, ajgjës në gjatë, se dhune, kështu po shprejnë ata, ajgjës në gjatë, pasi që ka bo gogja punë, sepse është ndoshta faktori kërë që i cili për gjithë këtu kongë që kam betë, do thotë, në memorin e gjithë neve. Edhe unë jëmë rritë me kongë të TNT-së dhe normal që jëmë kongë të papëtekshme. Ti e rritë me kongë të TNT-së, po është një fenomen që unë prej Luanit e ku marrë vesh, po edhe vetë ku më dëgju, se më ka rame në dëgju muzikë shumë, kure ka bo Bjondinën, për shumë i kam su edhe miqtë kështu shtetet tjera që në rëthojnë, që shme bo muzikën, dhe me thonë, Bjondinën e kanë marrë në atë kohë, edhe ki, për shumë, në Boshnjakisht, verzionë në Boshnjakisht, e kanë marrë për grupit TNT. Oshtë era e parë që edhe muzikën e tyne, Boshnjakve, Sërbve, kështu, është futë gitarë elektrike në muzikë pop rock ose pop folk, zdi që shta quj. Do të që për njërë të parë është përdorë të... është një njëri që ka bo revolucion, dhe me thonë, kanë ndru muzikën në atë kohë. Edhe të shka interesant që Bjondina, kër o kryje, Kate o kryje, studio Kate, një vjetë nuk u dalë heqë. Dhe në kom pas një lokal në Mitrovicë, dhe një vjetë në stopë e kom lëshu një lokal. Kështë që Kate publika, e konë veqë e popularizume Kate Kosovën, po nuk u dalë heqë. Tek mas një vjetë i na, këna dalë me atë kongë, edhe këna bo një farë spoti, qështu dhe... Murata ka pas, bëjmë e naj Bjondin të aman kështu, a veç ka qenë tekste. A ndoshta këta duhet me pitë... Ato e ka shkruaj Zi Krasniqi, ndjeri, ma i miri ka qenë për neve, bashkëpunëtori, ma i afërt i TNT-s, me një shpirt shumë të madhë, me ideja perfekte, kështu që për TNT-na i shumë ka bo. Apo na bë një krasim me kone atë hershmet dhe të sodit do tëtë, sa ka evoluu në shta muzika? Shto sanë, të janë njësë akonë pak pa imaginushme, përshemë para luftës me thonë që është ka marrë të koha, ti me telefonë, këri me po njerë, me fojnë me Amerike, sa në adin, që është këtë po vinë. E sa shumë pithonë këtë ka marrë dhe koha, se kur po lodhën i mbas punë, sa diçka, thonë, ku të kësha pasër më teleportu, pe këtu e të fëtë në krevet. Ata qyshë, po ka marrë, a këni thonë dhe për to s'ka marrë, sa shë, e kështu që... Ishala për jetën se këto gjithë e për menë, gjithë së harkim, ku t'jem, adhe dhe me konë, s'po di, gjithë minuti për banesë, thëtë më teleportu, për për më ratë bë ofre ki banesën, ja, ja, drishë. Po që shka knatësi, se nga kam su e gjdo saj që po pritojnë, telefon e ki ma të rionë dhe dishka, mu ko qiti shtikë të mënjerë, ku ku që bo, mënjerë dridër. Panika dhe të. Shumë ko pa didhe. O të shka, qysh që nga takuna për para, kër këna thonë, po takom të, o komi të rrisë të bagati, po takom të nalë të ura, po takom këto, e të shtë telefoni kër o konë shpi ka bo zila, këj ka thonë, mëse për mua, mëse për mua, këjtë shpia, dhe nëzishën, që dhe për kam. Po në një farë forme, definitivisht ka qenë ma vështirë atëherë. Për shumë gjëra në është ta ma vështirë. Po muzika ka qenë ma cilësora atëherë. Êshtë ashtë muzika, relativë, është ashtë këta si janë budalë që pingojnë këta tretë, është me thonë këta, edhe këta pingojnë këta, edhe këta thonë ku qështë ka ngu ata, në vjenë koha që thonë edhe për këta, po qështë ka ngu këta, kur kë muzika është ashtë, kështë që... Êshtë interesante, sepse shumicën e kongëve, tash po flasim për të enten me që jeni edhe këto. Tash kanë dy shumë sanë, se ka orë bota me mënë telefonet u avit.
këtu e kena ndorë, qatë delë qashtë në Pareza, në Londra, në Amerika, në mëndja shtë është dhe mundëm, edhe fanët më shminku, edhe më regullu, edhe s'ka më veshë, s'ka më veboje, qështë më doke, edhe më muzikë, edhe me kësi, këti kena ndorë, qashtë. Me që vore ka ki talent, apo donë, më bodi kushën si, që vlenë, ki me konë, sa problema e. A duhet që sësit kesh talent? Për me deportu edhe me u bo i famshëm? Mirë është pak mu kombinu me do. Do komponenta. Jo, do më zdo tu bazu shtu në realitet. E doni nuk na fulli hesh për të enten. E doni, pavarësisht që je do me thonë i ri në band, apo na tregojnë diçka për marrëdhënien ndoshta që e keni me njëri tjetrin. A ju tregojnë muhabetet të kove, do me thonë, ma herët? Po që fjo, e kemi Muratin me Leonin e këta, si dhe mos Murati tash është edhe ma moti ky edhe ashtu, pisi të qotë më nxezë shumë energjik edhe shumë pozitiv, kështu që knaqet njeri me ta. Për ndryshë, unë, që ka dhe bekimi, kom qenë kogja i ngarkume dhe jam i orientu ma shumë ka dirigjimi, se që ato e kom profesion primar, po me gjithë këta jam mik, mas pari shoki, kom pas. Po edhe bashkëpunëtor në rrethana tjera, në bende tjera. Kështu që, kërë më kam ftu natyrisht që nuk kom ujtë me refuzum, po me knaqësi, me pranu, sepse mas pare kem shëshnin, mas ne edhe pse mës me bo muzikë bashkë edhe më pa, ma shumë bashkë. Qa ke pytja? Mua beti me të po. Biset. Ndokë që të hena. Për tentin, po. Po, gjithësësi, tentia o sonë të du me thënë protagonisti kësaj mbrëmje, kështu që falimderit shumë, është këtë nësi shumë e madhe unë që ju kemë sonë të këtu. Pamvarsisht të ndryshimeve që ka ndodhë, do të thëtë se e cikë edhe maherit dhe Murati, kjo ndodhë dhe në gjithë botën, do të thëtë kemi ndryshimet një pas njësh me kur vjen punat e një grup, i cili është botë që është në vitin 1974 edhe... Në Rolling Stones atë janë ata, mdo ke ka me dekë në binqë atë, tira, e funksionohet e këtë gjithëkon, se atë së mund gjithëko shëkova e në vetë, e lypë, që dojnë veni, edhe do plaka që dojnë të lypë veni, du të menaj që të... Pa, ju ka penalizun të shta ikja nga grupi për arsye personale të Firkiut, a ka ndiku në të shta për të keqë? Po, ka ndiku edhe më të... Apo dhe për të mirë, se tash nuk... Emocionet, ju në konë dokshme se në kalonë me një njeri që ke punu 25-30 vjetë, dhe qysh a i zoni tina, unë e halo e kom në shpirë se në gjonë e firkin pe i thëminis që ka shkroko një vogël, e di se atë në mitruise, e këna marë të në ngrupë në njerë, këna afer vetit, e kështu që i ka dhonë në gjyrë të entes, i ka dhonë me atë klimin e tina, a i vetë mi ka qenë në eksë Jugoslavi për mu e kangëtarë, që ja ka vle me ndëgju edhe me ditë edhe me konë, po që ndodhe, si ndodhe edhe qajma. Ma shumë ka ndikun që atë vakonë. Jemi të folë pak sa, si kurse nuk është personi në jetë, po personi është në jetë, veç se është largu nga grupi për arsye të veta personale, që po, e kalon muzikën, në fakt, e këndon një loj tjetër të muzikës, në shqiem prapë me Firkiun e Rina, Muhabet Bojnë e Kejtësën e, po, saj për këtë muzikët nuk bashkëpunojnë. Me që tash keni bo edhe rikëthim edhe do të thotë veç se jeni pajtu edhe me këngëtarin e ri, se keni gjithë definitivisht një këngëtar që i përshtatët gogja zërit të këngëtarit më parë shumë këtë rrasë. Shumina konë në kërkim të një këngëtarit si që është Bekimi, me në gjyrë edhe pak i plotë si Firkiu, e kështë që... Mirë. Ndë më thonë së përguzaj fitness me registru. Ja, më zga pojë. Kjo po të në dijetë, apizohin në mo. Në mesu gjuka, pleskavica. Me kifle. Brumra, sa më shumë brumra. Qa shkojna me bje për TNT, ndalë më dikon, që për grok marim, kërë shkojnë kjo vish, i hamër të. Rishë nga bua shtetë kur në, gjimë. Qa po më shpallos një ndonjë ekskluzivitet që ka me pas bele nga TNT-a? Për publikën është fjalla. Po, këtu kemi arë me folë për konat vjetra dhe për ekskluzivitet. Jo, jemi arë dhe jemi drejt fundit, po mendoj kështu që po na duhet diçka me pas. A ka ndo një risi që do t'a sjellni? Luke Luani po thotë mës me tregu, po jo, dush me tregu. Ka me pas shumë risi, sa i përket grupit jemi të punu vazhdimisht kong treja. Do t'ket bashkëpunime?
prap, po mendoj si dhe zho, bashkëpunime për momentin, diçka e preme kështu, si me fjallë, nuk ka, janë disa mendime që na kanë kalu kështu në për kry, ata bëjmë prap që to, ose këto, edhe pse është bërë shumë shtirë me bërë një bashkëpunim. Është shumë shtirë sepse zhanret muzikore ndryshme, duhet shumë e mendu qysh me përshtatë mas miri, për me u knaqë se në ena një bend I cili prodhon për një masë njerëzve. Për shemull, nuk mund është ti me plasu të rifar kongë edhe me ndëgju mandej 2 milion shqiptarë, është shumë problem. Jemi të menu shumë, Bjondina ka prit një vjetë, na kemi kongë po ashtu në studio prapë që po presin që një vjetë. Bova ki ju vjen rani edhe aty në bërë Bjondina e ditë. Dhe si në 2 milion shqiptarë, po e në 8 milion. Po flasë për Kosovë, veç për Kosovë. Për Kosovë, ke pjohë. E kufizova vetën. Jo, tash me klikimet YouTube-it jenë 40 milion, edhe deknit jenë shumë në kliku. Deshta me thonë, ka me posë shumë risi, jemi të punu në projekte tjera, si Kovera, si Kong Treja, dojnë më mundu që vazhdimisht publiku atyne që e simpatizojnë grupin TNT edhe kongën e grupi TNT, do t'ju servojmë gjithmon kongë që me posë gjithmon refresh risi, sepse orë një trend, dy mu ditë pushim me bo, është kogja si luks. Ljarë s'ju e ljarë zemërës? Po, kanë drusë. O, është e vërtit, po, Poljuan? Të para, jënë komponu 7 kongë, 9 kongë, 10 kongë edhe ka dole albumi. Ashtu së puna më kërkush. Për para, s'ka pas internet, tash shkojnë se cili ka një kongë. Platforma digitale, Instagram, me singla. Do të kanë ndru koncepti I plasimit kongëve. Po, une nuk po pajtona në këtë rast me Muratin, që po thot që larkë syve, larkë zemrës, pasi që këngë të juja, ku me dit ju edhe hiqë mës me dalë në skenë mo, kanë kanë betë, do thot, edhe jo me bindu 100% që nëse lëshohat ajo në ndonjë kafiteri, apo ku do qoftë. Kush performon në dikon muzikë që bëndë, që s'na vjen në mesaj, ty kënu kanë të njëre. Mirë të ati se për para, jë ndalë 8 kanë me një album ose 10, u bo një spot ose asë një spot. Exact, para luftës. Ta është nëse zë bënë spot, Badiova e bënë kangën. Kështu që I mire ka, larkë syve. A ti që pëthu është larkë veshve? Grupi të ndërë e bukurur me do një bukuroshën, si kur jo prezentu se që je. O, falim dire që shumë për komplementin. Dhe shkon dhe, një s'kan qëtë me, po u sot bukë këta të ndërë, apo di më reqenë, e nështë. Jo, absolutisht. Jënë me grazë, që ka zë me fëllë. Me grazë ku zë me fëllë. Falim derit shumë për sinceritetin edhe bisetën këtu që I zhvillum në Sing My Song. Unë e përshpresoj që juve me ju po aty ku meritoni edhe ku e keni vende në fakt. Sëpse jeni grup që për posë që keni lonë gjumë, do me thonë jeni grup që keni bagaj edhe tradit të tëtë shumë vjeqare të muzikës shqiptare. Po ju pres me diqka tre. Me zi po ju prest. Tregon bileqëta ma trenë që jenë të punu, se të pyti qika, të dha shumë projekte, po kur që konkretë? Ja, së tregoj konkretë, unë zdishta me insistu. Zdishta me insistu se ta ka kongë që një vjetë që në të nejtë. Bileqëta, ja. Tregoj bilë. E kemë që të bashkëpunim, da, bashkë të ditë kemi me punu. E po, atër, e donë pëse s'po përgjishë është ti, më si veqë a fillove. Kështu, duna me spjegu një sen para se me thonë me konë është bashkëpunimi, edhe pse sonë të e patëm këtu në studio bashkëpunëtorën tonë. Lapa gjithë nga thonë, tash, nuk e dia prej që është I Mitrovicës, edhe pse është ajo e Mitrovicës, gjithë nga thonë, kjo është Ferkia Femën. Ferkishola të Femën. Me këto tha duhet me botha një bashkëpunim, sepse është Ferkishole Femën. Edhe kemi vendosë mi aurikujtu publikut një 4 ose 5 kongë të grupit TNT, të cila nuk jënë dëgju, po menaj, nuk I kemi... S'ka pas. Po, s'kanë pas videoklipe,
Kështë që i gëzojemi bashkëpunimit me Lindën, se kryje, se lënë gjysë në njësë për pëqyre. Lindën të takimi vetëm pas pak me kongën e Tentis, po që bashkëpunimit po pritë të thëtë me dalë me Linda Hakaj, shumë shpejt. Me Linda Hakaj, pra të dhe Linda ka qenë është sonë të misafire jonja, e cila është si një, do me thonë, e kena marë si një paralajmërim. Faleminderit për këtë ekskluzivitet. E donë ty për të drejtona, se Belle nuk tha kur gjoheq. Kështu që faleminderit, sepse ne me zi po presim këto risit nga TNT-a, edhe unë po ju them mos u ndalni. Edhe ato kongë që jonë të gjithë në gjatë në për arkiva, amon, zamon, përpunoni apo edhe veç lansoni, sepse unë po besoj që edhe ato kongë jënë si kurse këngët e më pashme që do të ngelen do të thotë në kujtime tona shumë gjatë do të thotë. Nuk janë këngë që sa që lëmë qëllë sytë shkojnë edhe ikin nga memoria edhe nga trendi do të thotë muzikor. Përëndrysh, unë e deshta me të përgëzu shumë për këtë program. Njerën kara me shikuse televizion për një mes shumë pak shikoj. Më ka pëlqy ideja që me stimulu muzikën e mirë fillt, mësafir që iftonë, nuk po thomë në këtë rrasë pëse është TNT, ose po edhe kolegë tjerë që i kiftu, po më pëshenë që gjithë shka është live, edhe na jemi ata që shumë kemi më gëzu në tarme, nëse edhe muzika e njësë prapë me u rikëthy, që shduhet me bëda me thonë live, jo me kështu playbacka, që është të nëshit për momentin komercialja, është një iniciativë shumë mirë, edhe vetëm për mes medjave të shikum, besoj që arrit edhe e qëlimi i rikëthimit muzikës të mirë. Faleminderit shumë, atër shkojmë me Linda Hakaj, me një muzikë nga TNT.
Këtë atmosferë të mrekullueshme që na solli sonte në Sing My Song, Linda Hoka i do të të e cekën edhe më parë dhe Belle që do tjetë edhe bashkëpunim i radhës i TNT-s, shumë shpejt do të lancohet, edhe me zi po presim me ndëgju atë kongë. Edhe na me zi po presim me një fund vitore me ndëgju. Katër kongë do t'jenë me Lindën. Katër kongë me Lindën. Jënë përpunimet kongëve të TNT-s. Po që do të lancohet vetëm një kongë. Ribërje. Remake, do më thonë, një ribërje prapë. Vetë katër do të kanë mu lancohet për vënjerë. 34 kongë po. Wow, kjo po që është surpriz, falimderi për këtë ekskluzivitet. Atër, në bas lindjes, me një herë vjen do thëtë Vullnetës se faja me një këngë nga TNT. Trete e shkove, zemrën ti me shpejte harove, me në shpi ti më lëndove. Ishe vetëmja që dashurova, veç me ty pata aqë gëzime, ta shto dit m'jam plot pikrime. Mos më lemë në këto mundime, këthemi prap ato kujtime. Qfa i patëm ne këti zoti, që vetëmi po nashko moti. Trete e shkove, zemrën ti me shpejte harove, dhe në shpit ti me lëndove. Ishe vetëmja që ta shurova, veç për ty pata aqë gëzime, ta shto dit m'jam plot pikrime. Mos më lema në këto mundime, këthemi prap ato kujtime. Qfa i patëm ne këti zoti, që vetëmi po nashko moti.
për nashkon po t'i jo. Faleminderit të vullnetit shumë, e ndezit definitivisht skenën me një këngë të vjetër të TNT-s. Vullneti definitivisht një këngëtar, do të thotë me shumë bagazh. Ashtu është. Të gjitha e për. Do të thotë e përmbylla krejt me vullnetin. Dëgjom, në sa i përket grupit TNT, na i kemi zhjellë sonte dy këngëtar, për një me që qëllun, prapë Mitrovicali, veç unë i prezentit. Qëta kështu me duke, Linda, të një nuk është në regull këtu, ta shune, unë e po bëj për jashtim, se unë e priardin për Gjakovës, a pranoni ju kështu me posë, me qëtë se jeni ujë. Gjakovali ka nonë Mitrovic. A po, i kemi edhe disa canë atje në Mitrovic. I kemi përzidh vokalista të sonte që na kemi shumë respekt për ta, edhe i kemi ndëgju edhe ma heret të interpretu kënë këtë grupi TNT, edhe ishte knasi edhe prej atyne që kam pranu sonte me qenë pjese emisionit Sing My Song edhe me i këndu këngët e TNT-s. Okej, në pas vullnet se fare se kemi edhe një vojzë shumë simpatike, është Leila Krasniqi. Leila, skena për ty. Je t'y en roue, Eva,
faleminderit Leilës. Leila goxha simpatike edhe një zë shumë të ëmbël, po shpresoj që në tallmën të ketë edhe shumë fat, edhe në muzikë. Po shkoha, po do të thonë jeta është para saj. Po sigurisht, sepse kemi edhe shumë talent. Faleminderit shumë për prezencën e ju i sonte, na keni shpalos shumë çka, edhe faleminderit për ekskluzivitetin e këngës së re që po vjen. Nëse nuk keni kur gjo me shtu, unë e këtu e kësha mbyll, po në fakt para se me mbyll, normalisht që skena do tjetë për juve, edhe me na i këndu, edhe me na rikthy në kohë, ndoshta me gjitha to kong hitet të tentes. Fander. Edhe me nasi. Fander e për ftesën.
I ëmbli oh atë oh atë në zemër ty të ke veç ty të ke se pa ty si e to njeri nuk ka liri se pa ty si e to njeri në kafas nuk ka liri. Dizem gajë vota, ja të mija nuk janë të kota, son të letë të thyhet gota. Pse tu e
shumë, une nuk kam thaj, jo s'kam thaj, jo s'kam thaj. Shie loti më nga sytë tu, mos bajte se une shumë të du, eja pra e rrim me mu. Jetëm dizen dizen nga gjithë vota, jatë e mija nuk janë të kota, sot e letë të dyhe kota. Hey, maestro! Nga sytë tu, mos vajte se une shumë të du, eja pra e rrim me mu. Jetë dizen dizen nga gjithë bota, jatë e mija nuk janë të kota, sot e letë të mbyhe gota. Shie loti më nga sytë tu, mos vajte se une shumë të du, eja pra e rrim me mu. Jetën dizen, dizen nga gjithë bota, jatë e mija nuk janë të kota, sot e letë të dyhe gota. Te jep se jeton, vetëm ti ke di, natën të më vëzhdit. Po qaj e po rënkoj, a thua kush në më shtroj. Pa ty vetëm mërzi, mos më lëndet mi. E tim, je për mua, e tim, sa të dua, e tim, si ti s'ka plasa u keqar. Vetëm ti ke di, natën të më bëzhdit. Po qaj e po rënkoj, a thua kush në më shtroj. Pa ty vetëm mërzi, mos më letet mi. Ska plasa buke qaj. E ti, je për mua, e ti, sa të dua, e ti, si ti ska plasa buke qaj. Faleminderit shumë që na keni zbukuru mbrëmjen, faleminderit. Faleminderit edhe gjithë shikuesve që ishin sonte me ne, ne do të qemi prap javës që vjen, deri atëherë, kalofshi sa më mirë.